Përdorimi nga Rusia i dronit shahet i projektuar nga Irani ka qenë një element kryesor i luftës në Ukrainë. Megjithatë, një ekspert për mënyrën se si Rusia ka zhvilluar pushtimin e saj në shkallë të plotë, ka deklaruar se ndikimi që kriza në zhvillimin e lindjen e mesme do të ketë mbi luftë nuk duhet të mbivlerësohet. Për fat të keq për Ukrainën, lufta e Iranit do të ketë një ndikim të papërfillshëm në aftësitë sulmuese të Rusisë. Ndërsa Irani fillimisht i furnizoi dronë Rusisë që nga viti 2023, Rusia me ndihmën e Iranit ka nisur prodhimin lokal të dronëve, tha John Hardie, zëvendës drejtori i programit të Rusisë në Fondacionin për Mbrojtjen e Demokracive. Sipas të dhënave zyrtare ukrainase, Rusia nisi më shumë se 54.000 UAV të tipit Shahed kundër Ukrainës në vitin 2025 duke përdorur 32.000 UAV sulmues të tipit Shahed. Moska gjithashtu filloi të testonte versione më të reja të dronëve të cilët i përcakton si Geran 4 dhe Geran 5 dhe drejt fundvitit të 2025, ushtria ruse ka prodhuar dhe permisuar dron kamikaz Shahed të prodhuar në Iran për vite me radhë. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky i tha konferencës së sigurisë në Myny muajin e kaluar se Shahed kishte evoluar jashtëzakonisht që nga fillimi i luftës 4 vjet më parë dhe tani mund të veprojë si një dron nën, duke transportuar automjete të tjera më të vogla pa pilot.